Doja të përshëndesja kolegun Kosov Gjozi, si le do të na flasë për një çështje që në fakt do ta diskutojmë zënë sotme në programe. 84 vota pro, kundër 19 dhe 68 abstenime, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara miratoi një rezolutë që përcakton 11 korrikun ditë të përkujtimit të gjenocidit të vitit 1995, kur serbët e Bosnjës vranë më shumë se 8000 musliman bosnjak në Srebrenicë të Bosnjës. Në fakt ajo që vlen për të theksuar ka të bëjë me mënyrën se si reagimet kanë qenë të shumta, edhe vetë kryeministri Albin Kurti, por po ashtu dhe reagimi që pati gjatë zhvillimit të kësaj mbledhjeje të Vučić janë bërë virale. Fillimisht do doja të përshëndesja kolegun Kosov Gjoci, i cili mund të na jap detaje sa i takon reagimeve të menjëhershme që kanë ardhur nga Kosova. Mirëdita Gjoci. Përshëndetje Sidrela. Janë të pritshme reagimet nga Kosova, duke pas parasysh se ka një problem audio në kolegu Gjoci, nëse mundet regjia të më ndihmoj për pak çaste. Po, tani jemi okay, tani po. Okay. Pra, si që po thaja, Sidrela, është e pritshme që të ketë reagime të tilla në Kosovë, as më tepër duke pas parasysh se vetëm pak vjet pas asaj çfarë ndodhi në Srebrenicë, realisht edhe shqiptarët e Kosovës përjetuan pothuajse të njëjtën gjë nga po të njëjtit persona, ose në këtë rast po them nga po i njëjti shtet, do thoja. Pra që ishte Serbia, pra gjithasaj çfarë ndodhi edhe në Bosnjë, por pasaj edhe në Kosovë, ku të paktën për bazë asaj që llogaritë deri më tani janë rreth mbi 13000 persona të vrarë, dhe është normale se të ketë reagime dhe në kuptimin që kosovarët i varfonëve ta mirëpresin një vendim të tillë. Ndërkohë se sa i përket reagimeve që pa më paka shumë nga normalisht nga shteti sërb, nga drejtues të shtetit sërb, nuk e di edhe nëse duhet i komentojmë realisht, sepse shumë nga ta mund duken pak sa qesharak, shpeshere dhe të çuditshëm. Shtu që është një vendim i cili është pritur realisht, nuk besoj jo vetëm nga kosovare, duke qenë se prapë thëmë kam pas deri ku fatin e njëjtë, por nga pjesa më e madhe e botës cilë normalisht e njojnë dhe e din që çfarë ka ndodhë realisht në Srebrenicë para gjithë tyre viteve. Në kuptoj, me gjitha të unë do të ndaleshim pak edhe tek reagimi i kryeministrit Albin Kurti, i cili tha se Serbia po intensifikon bashkëpunimin me Rusin, Kinën dhe Iranin, duke paralajmëruar një rrezik të vërtet, siç tha ai, të një lufte të re në rajon. Ai tha, nuk janë komente të bëra të një anshme, por ekziston vërtet një rrezik i këtij lloji. Tani, një dim që ka një lloj rreziku duke pas parasysh edhe zhvillime dhe atyre gjarjeve që kemi pas, sidomos po flas për pjesën veriore, rasti i sulmit të 24 shtatorit, ku e dihune, kapja e armatimeve të ndryshme ko paskohen nga policia Kosovës tek sërbet lokal atje, por edhe ndoshta retorika e zyrtarëve sërb që ka përdor vazhdimisht karshi Kosovës, por në anën tjetër të më drejtën, Sidrela, nuk e di nëse është okej nga ana e Zotit Kurti që të flasë gjatë gjithë kohës për një farë lufte, për te idesë që mund të ketë një lloj rreziku, mund të ketë tensione vazhdimisht, ndoshta edhe kjo fakti që ta mbaj nocionin e luftës gjithmonë në deklarimet e tij kanë nganjëherë, po mendoj që është pak më shumë, pak sa e tepruar, do të thajon, por që rreziku ekziston është evidente, sepse prapo them, jo vetëm për atë se çfarë ka ndodhur në Kosovë muajve të fundit, dhe që vazhdojnë edhe tani të ndodhë, kishim pak ditë në rrët kur policia Kosovës kapi një arsenal armatime, janë edhe veprimet që Serbia dhe në këtë rast Republika Srpska, përfaqësuesi Republika Srpska, kanë bërë ta zëm në Bosnjë-Hercegovinë, pastaj tentimet që ka pasë të destabilizohet në një farë forme edhe Mali zi, pra edhe Maqedonia nuk është as stabile, as me tepër dash pas zgjedhjeve të reja dhe çendimi që ka pasë presidentja e re, ka shi disa çështjeve. Gjitha këto një farfon me lënd të kuptohet që gjasat janë që të ketë lëj problem, por nuk besoj që gjera do shkojnë deri aty sa të ketë luft. Me gjithat është, po them, e mirë pritshme, kur Zoti Kurti thot se janë vigilent dhe janë të kujdesun vazhdimisht, karshi gjithë tyre zhvillimeve, por pra po them, të përmendet lufta gjatë gjithë kohës, si kur kam përshtypjen se po përdoret pak për të mbajtur edhe pëllatën dhe qytetarët të asinit të tension, aqë më tepër kur tashme po flasim edhe për zgjedhjet të reja, dhe besoj që nga njerë sikur duket pak edhe fushat gjithë kjo qështje, por prapë thëmë është mirë që Kosova është e kujdesme në këtë drejtim, dhe po ashtu është në regullë që Zoti Kurti vazhdimisht bën thirrje, sepse unë besoj që edhe ndoshta edhe kjo thirrje dhe deklarime dhe disa e përket
mundësisë së tensioneve të mëdha në Ballkan dhe rajon, përgjithësi, vjen edhe si rezultati një kërkese të domosdoshme nga Kosova që ndoshta t'i hapen dyrt për atë edhe çfarë ka kërkuar Zoti Kurti edhe gjatë qëndrimit në Britani ku edhe i bëri këto deklarata, pra që Kosovës duhet t'i hapen dyrt sa më shpejt për antarësim në gjitha organizatat ndërkombëtare si NATO, Këshillin e Evropës dhe të tjera në mënyrë që një farë forme ndoshta të parandalohet edhe më lehtë çfarë do mundësie që të kenë ndonjë eskalim të situatës në këtë pjesë të Evropës. E kuptoj. Shikoj, Gjoci, në fakt Kosova duhet që të lëvizë përpara edhe me dërgimin në gjykat kushtetuese të një dratë statuti për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Të paktën kështu deklarua edhe nga ambasadori amerikan në Prishtinë Hovenier për mediat në Kosovë. Të lutem, më shpjego pak, a fakt është ky, a ka diçka konkrete që duhet të ndodhë në vim, a është ky një paralajmërim nga Hovenier? Ja, unë mendoj se është thjesht një ripërsëritje e një paralajmërimi, sidurele sepse deklarata të tilla ne kemi pas vazhdimisht edhe nga vetë Zoti Escobar edhe në diskutimin e fundit, nëse mund ta themi kështu, që ai pati për me media para se ndoshta ta lë fare pocin që ka ose që po e lë tashmë, është përsëritur pra fakti dhe kërkesa që Kosova duhet lëviz seriozisht me hapa serioz sa i përket themelimit të asociacionit, por po ashtu edhe gjetjes së zgjidhjes së dinarit. Duke pasur parasysh se ndoshta amerikanët kanë qenë më të zënshëm në këto dy çështje dhe në një forme është thjesht një ripërsëritje e këtij paralajmërimi dhe kësaj kërkese, për shkak të cilës normalisht Kosova pastaj edhe humbi një shans që të bëhet pjesë e Këshillit të Evropës. Dhe gjithë kjo, po them, ripërsëritje atë paktën nëse kemi parasysh paka shumë edhe qëndrime që kanë përgjithësi analistët dhe njerëz që ne i shohim në studio televizive në Kosovë, në përgjithësi e shohin si një thyrje e besimit të ndërkombëtarëve të Zoti Kurti, prandaj ata nuk duan më të besojnë në letra, në premtime apo në zotime, por duan të shohin hapa konkret që qeveria e Kosovës do t'i bëjë sa i përket çështjes asociacionit në mënyrë që pastaj edhe ata të kenë një farë lloj alibije që të lëvizin tutje edhe me mbështetjen e tyre karshi Kosovës, edhe pse Zoti Hovenier e përsëriti prapë se mbështetja amerikane për Kosovën nuk do të ndryshojë asnjëherë, por megjithatë ne nuk mund të themi se është bashkështu, sepse megjithatë ka një ftohje të marrëdhënieve dhe ka vazhdimisht deklarime të tilla që në farë forme lënë të nënkuptohet se mungon një farë bashkëpunimi i duhur ndërmjet qeverisë së Kosovës ndërkombëtarëve, në këtë rast konkretisht ndërmjet qeverisë dhe ÇBA-ve, që normalisht për Kosovën është gojja kruciale si partner ndërkombëtar që e ka ÇBA-n. Dhe marë parasysh edhe letrën e tre liderëve të Evropës, edhe kërkesat që vinë vazhdimisht, pra vim aty që qeveria e Kosovës duhet patjetër realisht të ndërmarrë ndonjë hap, por sa i përket çështjes së afateve realisht nuk ka, nuk është se ndërkombëtarët kanë vendosur afate, kjo ka qenë një kërkesë vazhdueshme, por që në anën tjetër qeveria e Kosovës pas mos pranimit, pra pasi Kosova nuk hyri në agjendën e takimit të fundit të ministrave të anëtarëve të Këshillit të Evropës, pas faktit që ajo nuk arriti të bëjë pjesë e këtij Këshilli, në farë forme kam përshtypjen se edhe qeveria e Kosovës tashmë është po them, është ndalur se vepruari në asnjë formë, sepse edhe zonja Gërvalla tha se në rast se kërkesa e tyre, letra e tyre në fund të dërguar ku zotohen se ata në maj, në fund të këti muaj, pra të dërgoni një statut të asociacionit në gjykatën kushtetuese, nuk u pranua një farë forme, atëherë ajo pati lënë të nënkuptohet se në moment që nuk pranohet, atëherë edhe kjo ofertë, nëse mund t'i themi, nga qeveria e Kosovës nuk ka më vlerë, pra bie. Dhe në këtë rast një farë forme kemi një farë lloj, po them, stagnimi total sa i përket kësaj çështje, ndërkohë që presioni ndërkombëtar rritet, qeveria e Kosovës momentalisht nuk është duke reaguar asgjë. Mbetet të shihet se çfarë do të ndodhë në muajin e vazhdim. Domosdoshmërisht që kjo do të ajo çfarë besoj do të determinoj shumë dhe atë se çfarë hapa do ndihen sa i përket edhe vetë asociacionit do të jenë nëse do të kemi se jo zgjedhjet jashtëzakonshme. Dhe kjo normalisht do ta në një formë do ta volos deri diku edhe faktin edhe idenë se sa shpejt mund të lëviz Kosova në këtë drejtë. E qartë, falenderoj shumë Gjoci për bisedën. Nuk di nëse nga regjia më konfirmoni dot, e kemi deklaratën e Zotit Gazmend Bardhi të bërë në SPAK. Okej, dëgjojmë së bashku.